Faleminderit për ndjekjen shikues të nderuar. Ne jemi këtu në rundin e parë të Sefer Seferit dhe Roman Kraçik. Ndeshja sapo ka filluar. E kërkojmë ndjes për arsye teknike, nuk e di për arsye të rrjetit apo të çështjeve tjera teknike. Fillimi na dështoi, do kisha thënë, mirëpo tani për tani duket se do funksionoj, po të mbetet ta shohim, vetëm ta shohim. Për çudi gjithçka funksiononte mirë në ndeshjet paraprake, mirëpo tek ndeshja e Sefer Seferit kemi vështirësi teknike. Nuk keni munguar shumë sa po ka filluar ndeshja, tash jemi në rundin e parë. Aksionin nga të dionët Sefer Seferi dhe Roman Kraçik. Informacione për ju shikues të ndëruar, Roman Kraçik ka zhvilluar 38 fitore dhe do me thonë 49 deshje, 38 fitore dhe 19 humbje. Dhe Sefer Seferi 24 fitore dhe 3 humbje ndaj kampioneve të mëdhej Tyson Fury, Manuel Char, kampion bote në kategoriat e ronda. 24 fitore e Sefer Seferit të përfunduara me KO, do me thonë 22 fitore të përfunduara para kohe. Si të duket fillimi i ndeshjes për në ndeshje e raundi parë, ndis? Raundi parë sa po mbaroj, ndeshja interesante, do me thonë të di palet qëndrojnë aktiv. Shpresojmë të ketë në rundët që vinë akcion si në rundin e parë. Kush e qëndron në krah Sefer Seferit? Në këndin e Sefer Seferit është Agron Gjila, një bokser profesionist shumë i suksesshëm, dhe Medi Rudaj, me të cilët ka zhviruar stërvitjet në kampin e vet në Better Kingdom, atje ku e ka qendrën e fitnessit dhe për sportet të Zvicrës. Sa po fillon runda e dytë? Kjo ndeshje zhvillohet për dy titi botëror, a di se po, për LBF dhe UBO. Po e sakt ka sam dy tituj botëror UBO dhe LBF, dhe i fituesi i kësaj ndeshje do të marrë rypat me vete sonte në shtëpi. Dëgjohen këngët e tifozve shqiptar dhe tifozve kuqezi për të motivuar bokserin ton Sefer Seferin, që rinë shumë aktiv dhe mban qendrën e ringut në mënyrë shumë të sukseshme. Sefer Seferi ka paralajmëruar se kjo ndeshje është rëndësishme dhe kjo ndeshje do t'i sjellë edhe një ose dy ndeshje tjera shumë të rëndësishme në vjeshtë të këtij viti. Po gjithçka fillimisht do të përfundojë sonte Ardis, një fitore do të thotë shumë për Sefer Seferin. Natyrisht, do më thonë, pas një kohë që zgjati 2 vjet për shkak të pandemisë botërore, sonte rikthehet Sefer Seferi në ring dhe natyrisht që një fitore sonte do të mundësoj Seferin të ngjitet edhe më lart në ranglistën botërore. Çeku, bokseri çek, pra, ka, duket me përvojë dhe kjo tregon edhe rezultatet e tij që i ka arritur, 8 fitore, 11 humbje vetëm i ka në karrierë. Pra tregon eksperiencë që ky bokser ka.
kundështari i Sefer Seferit ka boksuar me emën të mdhej Kristof Glovashki, ish kampion i botës VBO. Tu shohim akcion dhe atak nga ona e Sefer Seferit dhe goditjet e rënda. Goditjet e rënda që për të atë të përvaloj kundështari këtë goditje. Shumë goditjet e rënda nga Sefer Seferi, por kundështari që mbron në kom. Aksioni nuk është mbyllur dhe Seferi vazhdon me presion. Mbaroi runda e dytë. Kundështari arriti të mbijeton edhe raundin e dytë. Do kemi edhe raundin e tretë. Po, shtrohet pyetja edhe sa raunde do mundet të përballone Sefer Seferit. Sefer Seferi është shumë i përgatitur, ka pas një kohë të gjatë stërvitje, siç e cekëm më herët në kampin e vet Berenfit në Betterkindën të Zvicrës me boksierin Agron Gjila, Valmir Pëzhaku që u ngjit në ring para një kohe. Dhe mendoj se është maksimalisht i përgatitur. Ne u jemi falendërues aty në shikuesve të cilët na ndjekën dhe u kërkojmë shumë falje për ato pengesa teknike që i kishim në fillim të transmetimit të ndeshjes së Sefer Seferit. Duke se tani jemi kthyer në normalitetin dhe është duke shkuar mirë transmetimi. Sa po fillon në raundi i tretë. Seferi fillon nga sekundat e para me kombinacione. A do t'i përballoj kundështari këtë goditje? Dhe ngrihet në këmbë kundështari, vazhdon ndeshjen. Tifozës shqiptar duke motivuar boksierin Sefer Seferi. Dhe një goditje e rënd nga Sefer Seferi dhe vazhdon me goditje në këndin dhe në tokë është kundërshtari ti Roman Kraçik. E ka të vështirë të ngrihet kundërshtari. Ta shohim se si do të përfundoni. Përfundon me fitore të Sefer Seferit. Sefer Seferi arriti në raundin e tretë ta merr fitoren, ta bëj fitoren për vete. Dhe kundështari ti nga Çekia dorëzohet. Po, në raundin e tretë Seferi arriti të mbyll ndeshjen në mënyrën më të mirë, do me thonë KO të KO, dhe këtu në këto imazhe shohim familjarët dhe shokët e tij duke e përqafuar bokserin shqiptar. Është interesant se gjithmonë edhe pas gati 3 vitesh paus Lazri Seferi, Sefer Seferi arrin të të bëjnë tashamiret e boksit spektatorët shqiptar. A disë është interesant kjo. Ajo që arrit vere është se ka tifoz që kanë ardhur edhe nga larkë, me plisën e bardhë dhe me flamurin aty poshtë, është një tifoz që ka ardhur enkas nga Paris, nga Franca. Interesant është kjo punë, si e komenton ti? Normal që Sefer Seferi ka tifoz nga të gjitha vendet anë mban botës dhe pas një kohë të gjatë pauze për shkak të pandemisë të gjithë janë
të gëzuar të jenë prezent dhe të mbështesin boksierin shqiptar live, do me thonë këtu në Burgdorf, në Zvicër. Dhe aty shohim dy rypat që tani me do t'i mbaje Sefer Seferi pas pak minutash, pra si kampion i botës në federatën UBO dhe LBF. Tashme dihet është Sefer Seferi ai që është fituar si sontëm dhe e pret pra një karriere e madhe më. Kjo ndeshje i hap pyrat Sefer Seferit për ndeshjet që vinë dhe shpresojmë të vazhdojnë me suksese si shka ka gëzuar deri tani. Kampioni i ri i botës në ligën LBF dhe UBO me fitore me KO në rundin e tret nga Burdorf në Zvicrës. Sefer, të rrëm dhe Seferi urime fitore. Sefer Seferi me anën e gjatë Linca i Dekër dhe në anën e majtë kundërshtari Roman Kaçiç. Përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit të gjithëve që janë këtu prezant në këtë mbrëmje. Korona, pandemi, shërbimi. Pas një kohë të gjatë pandemie. Janë në sinfoni, na çoj hapë në boksë, po të zëmë alës. Me trajë fitë, për një të rinjë. Me 43 vjetë dhe pas 2 vjetë e gjysë pa uzë, gjitëm prapë në ringë dhe jam në formë shumë të mirë. Nga fëmiria kom filluar këtu në Burgdorf. A premime imi ime të shikë të time. Unë bokse zërja në Burgdorf. Kam buksuar me më të mire të botës dhe sonë të jam këtu në Burgdorf me publikun tim. Në këtë veshë të fundarë bokse, në këtë veshë në këtë tiktok privat të këshatë të këtë dhikë për mirë kërë në vësë të asë në këtë vëndëbarë. A pre, i vetë të cajnë në këtë mafë për në publikun. Për autorit të një këtë. Do të zhvillohet edhe 2-3 ndeshje për publikun tim këtu në Burgdorf dhe do të jetë edhe më mirë. Ale prende, po mi këtë unë të nëmër
Ja sa për të mund të projnë antarë arhitekte, zanërës, profesionistë, I mërë një zemërë, në mërë përcëmë të bakë. U falenderon të gjithë shokve, miqve, shokve dhe familjarëve të miqëm e më përshtesim. Kine të forë të mërë, kine të forë të mërë, të rikë të rikëtën, në që në fundë të kam, ishbi në grëshë të kam forëmarë, ozë me të kriqë të zëmërat që e kriqë shtande, u jetë të ismarë dhe mirë i Burgdorf, në të zëjtë akër të në kende a zullësëra, gjyqtarë që kanë qenë prezent në deshjet e bokserve më të mdhej, Vlezër Kliçko, si dhe Lindsey Tucker, ish prezidenti, ose të themi, ish supervisor i federatës IBF, Lindsey Tucker, edhe këtu prezent, edhe ai këtu prezent në Burgdorf. Unë zërë super, Arts, Ringarts, është një nëmër Ringarts, edhe shë ojnë kemëtër. A natyre në alë një familje, majnë kiks, audi një kjeve, një kjeve u sa me. Ta të një të një marës. Unë të lave një një Albani Shqipërës, në mërë shumë. Edhe disa fjallë në gjuhën Shqipe. Në që me një e tiri që një, dhe do të vëzhë në një njëri modest. Dhe kjo, do që një një sportisti shtetyri. Edhe pse kam arrit, shumë qëta. Pra jam dhe do të vëzhë modest. A mund të të shtetyri? Kjo është bëqita. Kur më sa dojnë nga vini, nga vini edhe ku, ku do të performoni. Që kjo, pa që të matë shëndet, Gjitha të mirë, shumë për në gjerë të spekë. Pra kjo! Këtë të të nështë të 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 international. Dhe të është ko për të festuar fitoren. Tifozët gjithën me rigun dhe përshëndesin se Verseferi, bokseri shqiptar që mbaroj sot e ndeshqin me to.
dhe ma pas ka shkuar mirë, besoj. Momentet mira aty në ring. Sa të mungoj se ti gjithmonë ke qenë në ring kur ka shënuar fetore se Peris son të je nga një distancë tjetër. Pa tjetër, por prapë se prapë jemi afër edhe pse nuk jam tash në ring. Gjithmonë kemi qenë prezent për krahin e kampionit Sefer Seferi. Të presim edhe pak qasin nëse dhe mundet Seferi të thoshtet spaku një falenderim për ata të cilet e përcollën drejt për drejt dhe pasaj do të mbyllim transmitimin. Unë dua këtu një dy fjale dhe të nebiut, nebi. Fjale tua si shkoj sa në transmitimi. Shumë falënderit. Mi përvoj e reja dhe për ty. Shumë falënderit gjithë shikusëve dhe falënderit për shikushmërin. Seferi sonde ka buksu, ti ka buhë një ndeshë shumë të mirë. Jemi shumë krenarë për të dhe shpresojmë të vazhdoj kështu vetëm me të mira, si shna premtoj edhe një ndeshje me nivellit botëror në të ardhmen dhe shpresojmë vetëm e sukseset matë mira. Shumë falënderit. Seferi adis e ka të vështirë të largohet nga ringu për shkak të pranisë madhe të tifozëve të cilët që se cilin nga ta kërkon se paku një fotografi ta ketë si kujtim. Po, të gjithë tifozët dhe përkrasit janë gjitur në ring për të bërë foto kujtimi për këto momente të bukura që i kanë kaluar sot dhe normal që një fitore duhet të festohet. Si të duk atmosfera kështu përveç tash fundi, si të duk në përgjithësi atmosfera këtu në salën në Burgdorf, në një vend që zakonisht ka sjell mbrëmje boksi nga Vlerëzi Seferi? Një ambient shumë i mirë dhe i qetë. Krejt u zhvillua pa pengesa dhe u zhvillua në mënyrën më të mirë, do me thonë me dy fitore nga boksierët tonë, shqiptar, Valmir Pëzhaku dhe Sefer Seferi. Publiku i shumë i mirë dhe suporton të do me thonë bështet të boksierët tonë. Diku të 500 persona kanë qenë prezent sonte. Kështu që është jo zyrtarisht. Jo, informacion jo zyrtare, po si që dukte këtu në këtë mbrëmje ka pasur shumë publik dhe ka qenë shumë një ambient i këndshëm. Ne këtu do ta mbyllim ngadalë transmetimin shikues të nderuar të sportit shqiptar në mergim të Radio Valles. Duke falendëruar shumë nga zemra Hadis Ademin, Nebi Ismanin për
shoqërimin për krahjen që ma dha në këtë transmitim, që ishte do thoja hera e parë për mu në një këtë format në një ndeshje kaq të madhe. Megjithëse kishim vështirësitë tona, po besoj se ja arritëm atism dhe do mbetet një eksperiencë dhe do besoj se kemi mësuar nga kjo ndeshje. Po patjetër kjo ka qenë hapi i parë për ne, do me thonë që të transmetojmë ndeshjen drejt për drejt këtu nga Burgdorfi dhe do të ketë përmirësime për herët që vinë dhe shpresojmë që shikues tonë të radiovalës të kenë pa ndeshjen në mënyrë më të mirë dhe të kenë kaluar një kohë të bukur. Unë të falenderoj shumë ty. Faleminderit Kasam. Për këtë dorë të shtrirë që ma dha të pusonte. Falenderoj shikuesit, të kërkoj ngjesh për ato pengesa që kishim në fillim të transmitimit, pastaj besoj se ka shkuar jo ndoshta në mënyrën më të mirë, po ka shkuar mirë ndeshja. Deri në takimet tona të radhës, deri në emisionet tona të radhës, vazhdoni të qëndroni me ne, ndiqni materialet që i përgatisim ne. Unë në emrin tim, në emrin të artistit dhe në biut, urojmë se ferim për fitore të arritura, për tituj të arritur, gjithashtu dhe falmir për zhakur. Miru të kofshim dhe mirë mbeqim.